Ju keni po edhe vetë organizimin e peticionit edhe në nënshkrimin e peticionit, sigurisht që është një lloj marrëveshje, sidomos nga ohrit edhe aneksi marrëveshjet e ohrit, duke bazuar me do marrëveshjet që të veç po realizohen në pjesën veriore, jo siç po shihni ju, elektrika, energetike, për shembull, stikirsat, tabelat, veç diçka po realizohet. Pra janë pjesë të marrëveshjes. Sigurisht, sigurisht që është pjesë e marrëveshjes, por edhe presioni ndërkombëtar, sepse vetëm ka përcyer fazën interesimin ndërkombëtar për peticion edhe për fillimin e peticionit ku e përmena gabimin hopin konkret ku ata si un kon konstruktiv, sepse i un kon destruktiv hopat konkret të parat, sepse s'ka ndosht mu registru si grupi inisus, që i un kon obligativ si pas udhëzimit administrativ, ku un e faktikisht parin hap, nuk e kum refuzu, as nuk e kum anullu, por se kum pranu që asin në dokument edhe jun kon njoftum si KCZ-ja, si Ministria Pushtetit Lokal, që duhet ata mu registru, por tani e kum po që me her mos pranimit e grupit inicius ga ona jem, sepse s'kam po hopin konkret, u kon edhe pakës presion dhe interesimi shumë i mal ga ona dërkomto për mu kryh që kjo qeshtja edhe ata si unë registru për mes kryesusit kuvendit komunal që dhe u konu e brigushu me lajmru këtë që zënë për registrimin e grupit inisus, por ata pis filimit jëmë konë destruktiv ku unë e kom para lajmru që nërhije është një person ku odër lista sërpskës cili i orienton. Cili, si quhet personi? Po, u konë pjesë Kuvendit Republikës Kosovës, është në dorëheqje faktikisht, por halo, është në kuadër lista sërpskës, edhe është një jurist. Për cilin po flasim? Për Igor Simić. Për Igor Simić. Igor Simić është personi i cili e ka sjell gjithë punën dhe ka krijuar grupin iniciator pikërisht në kuvendin komunal të Mitrovicës. Për fillimit u konë sulmi në kuvend komunal dhe kryesusin që spikryn detyrat obligative, na jemi përmbajt liçmërisë edhe udhëzimit administrativ. Ata, jo e dini që mediat në pjesë veriore, jonë edhe mediat nga Republika Serbisë që edhe të e përcjellin pjesën veriore, po jonë edhe mediat Kosovë Portal dhe edhe tjertë, ku dyti hapë konkret u konë, ku grupi inisus s'ka lypë edhe është u konë i obligushum për me lypë hapsiren publike. Ata faktikisht ka ndoshtë në për rrugë, në për shtëpian, mi mlevë peticionit, ku unë i kom njoftu që qasin e loj peticionit, unë e si kryesus nuk do të pranoj. Edhe i kom njoftu 15 ditë. Ma heret që jënë të obligushum si pas udhëzimit administrativ në 96.5, që me lypë i kuvendit komunal, ju pi kryesusit, po pi kuvendit komunal hapsiren publike, ku ata jonë vanu qëllimisht, sigurisht, sepse faktikisht kuvend komunal kam posë për mes medjave sulmet politike edhe musi kryesusit, por si jemi marrë me qëto qeshit, na jemi marrë me udhëzimin administrativ dhe kemi punu në bazë ligjore.